und der seine Rolle als serbischer Volksheld begründet. Gjatë decenjeve të fundit në Kosovë, regjimi militarist i Beogradit në krye me Slobodan Miloševićin ka ushtruar dhunë të vazhdueshme dhe ka bërë krime gjenocidale mbi popullatën civile shqiptare. Vetëm gjatë vitit 1998 e 1999, Serbia në emër të luftës së pashpallur vrau e masakroi në mënyrën më barbare mbi 10.000 shqiptarë, mbi 3.200 janë evidencën e të zhdukurve, kurse janë burgosur e persekutuar mijëra të tjerë. Pas luftës në Kosovë janë zbuluar 615 varreza masive, kurse Tribunali Ndërkombëtar për Krimet të Luftës deri tani ka ekshumuar mbi 310 varreza. Përpjekja për pastrimin etnik të Kosovës përmes dëbimit masiv të popullatës shqiptare nga trojet e veta ishin vetëm disa nga synimet e regjimit të Miloševićit, sidomos gjatë marsit, prillit e majit të vitit 1999, kur nga Kosova dhunë shumë u dëbuan mbi 800.000 shqiptarë. Në këtë dokumentar, keni rastin të ndiqni disa dëshmi rënqithse për krimet që ka bërë regjimi militaristi Beogradit në udhëheqjen e Slobodan Miloševićit gjatë periudhës e luftës në Kosovë, për çka akuzohet nga Tribunali Ndërkombëtar për Krime Lufte në Hagë. Ne e me koni kemi ik pej granatave me shku në malë. Me popull, me gra, me thmi, me kret. I nërë milicia në kanë rëthaku bura, gra, kret. E në kanë të bu, tani gra t'i kalon, një e bura në ka të bu aqik. Që ta gjeni ka thirë vish me gjesh qute, i ka do në ratë hajdinë dhe thirë të atje kuj me koni na. Edhe i kanë prun pe katonit lirë të qitu. Të kur i kanë prunë lidhë, tonë, i kanë morë, i kanë rejnë që me stupë që ajo në lidhët këtu, me tërfosh, me sakita, me shetni, me shkamas, që i kanë bollëm të re. Tani, i kanë morë me datë amatat vogël, kër kemi një në mrena për shpisë këtu, kanë kishtë të amatat vogël, grrë, pak putë. Tani, mas mërëmi, ka kishtë të amatë maj malë, kurse këtu edhe jonë edhe të një qëtë, me shkaj kanë, mirë që ta 13 vetë, jonë të gullbocit, i ka të plaqicës, ka të glareves, ka balinqës, një gjërgjicës, edhe një djallë zlavë teme këshin basë mytë, Ramadan Hoxha e thirët në malë atje, ato i smutë akon me këtë familjen, ato këshin pasë djegë. I kanë re me stupë, ta me tana letet këtu, me shka kanë mutë i kanë re, pra da letë zotit, ullë në gjakë, shkru këtu në komë, disa 2-3 shkru që kemë me briskë, komëve, në dzirë sëtë. Edhe masanina i kanë vrojë me që të orme, edhe masin shkue, ushtri e milici që në shkuna tonë, edhe në kitoni që shpërdopi këtushit, tani na tretë kemi orë i midolla një në orës, e i minë kapin gjikti në vlaftë këtu, i mi orë kemi gjithë tonë dekën. Ja 13 gjenozë dekën që të venë. Ja shtanjo që është i varrun gjamet për tyjnë, ajo është atje të shpijat. Ma për gardit, në shku mas mërëmi, ku në kanë marrë këtu, në kanë marrë me dolije, për mrapa, njerë në kanë lënë, jashtë të gardit, ja 2 orë, aty nuk në kanë rejë fart, e kur në kanë shtimë në gardit, aty Allah në kanë rejë se cilin. Do me honë aty, në kanë tomë për mbës, këtu i mështu, kështu që s'ke mujtë një unë tjetër me pasë, bërëtër që ata, që ose u këtheshe, atëherë me shëllëndime ftyres. E kush u këthy diska që i ka këqyra ata, a i ka pësu ba keqë. Unë e ftyres nuk më pasë. Qa ku mujtë me ditë, unë e ku mujtë me ditë që njëna ka vratë i tonëve. Organizimi ty në shishkomu më ka marrë me një shërtu, po aki se cilë e kemë pasë ka një të kontë. Ka dyre falla me ka onë. Masalej ka rao dhe njënit, shkelim tha kuj ko ka gjallë, ja ka dhe një rafalë, më ka rao dhe mu më dhe i herë shkelim, mirë pa atër mu s'ka pas mos më ka rao rafalë, një mjetë gjallë. Ata për i herë jenë të hjek, jenë hjek për atyjtë, jenë dalë aty para dyre, të ati ja demit. Atëherë, i kanë kollë dhe i kerë, edhe kanë fillu jenë të hjek për atyjtë.
krejtësisht, kur kanë dollë, në krejtë që i thujmë i farëvene, aty ja kanë vojnë një falë, që aty e kuptuohon që ata kanë kalu dhe ju në qujnë më akumë. Për një 15 minuta e kohë i shnusha, unë e gjësore të më akumë. Të shpia në ka të burë, rrës e rrës në ka prunë. Kurin e orë dhe këmë gjithë pletë a burën, refogjatë, ka tunit të rëzolës, ka s'ka posë, pletë që këja bërë i këti në konë, pletë familje. Me gro, me pleqë, me burra. Në kanë ngujue në qitë rullë, në qitë shpi. Vesh në kanë qitë për qatuhit, mo po në konë një traktër që bu konë qitu. Që aty e këmë po një që ju hini qenë, me u të matë i shkonë. Ata tjetën këmë traktura të rendë, sukur që të kere që një në rendë, vjenë konsumit gjodhe veç traktura të në cuba që ne e murën e për shpia. Trakturin të e me murën me prekëllit, e thonë që të rendë, anë kanë gjuhë pe shpije, pe kësoj shpije, anë kanë gjuhë pe këtuhit, ata dhe kënë një i be misa, kërën ma ka bëmë. Rënis këtu mas gordë, në kënej gordë, i në rësish, i në metë, më ka morë, e ku më hetu vetën që i murë këtu. E më ka qitë këtu. Qëra ku? Tjetëri, kur imro, imrë të lu. Ku më nejtë për me qishtu. E rrën. Qitu nga të me e këm posë tek një, dë. U konë pe marine. Emnin... Pajazit, ja? Pajazit të metit. Une shtren, aj të gjimue. Atëhera pajazit e ka qëpu gordin u dollë për para meje. Edhe u dollë unë. Që atje, une u ordë që kësë meti djali ri i rukëllëve në qatë stëmë. Më ka unë qëtu krytë, së këmë këzu mu qu mu në reqë. Halo, kërë këmë po këton që i kite pështë, atëherë unë e mërsu i prënit. Që ti prëni edhe e më shku në fund prënit. U ordë që kësë adria i talit bilalit, valohë i katunit to. Edhe dytë e këna gjofshë që shënë, po unë për vitit zërë hupa, edhe ajë kush jetës, ajë mësa drije tolit, bilollit. Atë ka morë breshe që fërë, sa pasha zëtën, sa jë mu heqë. E kishë posë një që se polë të pletë gjakë. Pa një qyshë, sa pej gjendëve, sa të hujë, gjokin e kom. Kësë meti me tonë jenë shku, ka o shku nuk di, nuk mujtë mu takuë. Sa drija o metë në prue, kur u të rruën e im dollë në tonë në leda, im shku të shpijat, në malë se jenë shpiteme, e në orë dy vetë më kanë gjithë, më kanë thonë hajde se jenë që atje, thash, s'ka ju bonë, thash, në bonë kuku për neve, tonëve në e mytën, thash, e rëbë, thash, edhe rëbë dru, që i qëjnë likovë të i mysin tonë, masë në mytën neve 80 vetëve. Masë anena u të rruë, e im dollë në im shku në malë, pej molli më kanë molë plagunë që ashtu, e më shku në të shqilë, ku më netë një dhe ditë që ashtu i plagunë. Gjenozet e në me qitu, që ka bu me tu, vezë zëti se kështë ty bëmën për vetë e gjonë që. Me 8 prillë kemi ardhë në 99-ën, në mramje kër u hisën forcat policore në këtë venë këtu, kër kemi ardhë këtu, kështë pas mluhe me kamionën ju kështë qitë dhej për miku fumë, diku i kështë me dora jashtë, diku i koma, nëse e u dike veni këtu garde që ko që i këshin pas kalë, edhe letër njoftima, dokumenta kësh pas këty një plët, edhe mas 3 dite kanë ardha pet një kamion me 2 pizga vejra, kanë pruaj i grup tjetër të kufumë, kanë vazhdua për 4 metra. Nëse kur kanë bëmu tërhjek masanej, kanë ardhë këtu me bagerë dhe 2 kamiona. Një i 8 mëtënve dhe një i 2 mëtënve i kanë mërë me dhe me krejti kanë tërhjek kufumët për këtushit. Nëse kështë pas tesha kësaj dhe të spije që ka mas, edhe nëse një, për e zetë i marindës një kështë pas shku i plagost
ato je një shpilë e shkon hi, a i shkoj dekt atje, ato kemi gjetë dhe kemi morra, kemi e qua, kemi varros në orin të vurë të vejta. Tjertë, masa ne i kanë morë, pëse dhe a ditë fatit mime nuk dihet. Me 3 prill, rrëth orës 5:20 në mbrëmje, policia serbe janë gjitë nga Morina, në drejtim të aty në 3 shpijave atje në Alkudër, dhe i kanë marrë 3 familje, aty kanë qenë duke qëndruar. Sa antarë kanë qenë? Kanë qenë rrëth 28 antarë, për tyre të repleq dhe shumica fëmijë e gra. I kanë marrë, ne i kemi dëgjuar krisma, nuk e kemi ndirë në atë moment se që ka përndohet, mirë për ma vonë natën, e kemi vrejtur se ka, aty ka qenë një person i vrarë të rrëth 13 vjeqarë, dhe i kanë marrë ato familje, ne kemi menduar se i kanë shkuar në drejtim tjetër, mirë po ata i kanë marrë dhe i kanë qenë drejtim Morinës. Sot a ditë ata tre pleshë nuk dihet se ku kanë bëjtë. Ma vonë, mas jo të rrugë, kemi shku dhe kemi pasë se aty ka qenë një fëmi i vrarë. E tek ma vonë, ma poshtë, ka qenë edhe një fëmi 6 vjeqarë, Blerartë, Deliu. Herët në mëngjes ne jemi ngritur dhe i ndishëm që krismat po vinë më ngatë. E kemi shtruar sofrën për të ngërën në kaftjallë. E kemi njës kaftjallë, ne kemi kryer. Ne jemi ullur të pimë qaj, por të sërbre ka mërit e shpia ati kusherin të atë për mbinë e reze. Edhe ka njës të gjuajnë. Bobi jemë duar të këshur kusherin njët nalë të apo ikun. Ta, ajo dalë, u shku dhe atje nalti ka pa që e jën i ka ta u këthyje, ka u këthy që tu, e ka në vranë me snajperi këpej atje jetë. Ne e pa më babën që e vranë dhe jën hi e kanë marë atë ragipin më lullin, nalti dhe e kanë qitë poshtë, kanë shko thirë ata tjertë burra, ajo në gushtu më shku ata me thirë dhe veç u shku ato ja ka njësë më qajtë, jën shku atje milicija, kanë kapë, e kanë rahur. E nga ka qenë ragipi? Pisha i kokëci. Sa vjeqarë? 54 vjeqarë. E ka qenë musafirë këtu? Po, dhe në rioni. E kanë marë, e kanë rahur pak dhe e kanë pushkatuar para shkallëve qëtë. Kanë hy, e kanë marë migjen e kësajnë, nëshë kusheririn tem, e kanë qita ata e kanë pushkatu qëtë. Si ka pasenë? Erifat Bajuku, 83 vjeqarë. Kanë një e kanë marë taj babajnë e kësaj qikës, e kanë pushkatue dhe kanë hy brenda, janarë më kanë marë muë, më kanë qitë në pushkatim, 3 minutë më kanë majtë automatiku në këtu, dhe me rahën edhe muë. Këtu për afërësisht kanë ardhë 40 policë sërbë, të cilët kanë hy nga dera, hy mjes me forcë, dhe 4 kanë ardhë këtu në këtë dhomë ku jemi kanë të vendosë, të katër kanë shku të Ferati, ato të kushërini. Pastaj kanë hi dhe në kanë thanë që të dalim jashtë nga dhoma. Mirë po ne nuk jemi frigu dhe s'kemi dalë nga dhoma, babajna ka thanë që të ulme që të gjithë dhe të rrimë. Sa vetë këni qenë atë kohë? Atë kohë këna qenë me këta kushërit, të gjithë këna qenë 21 antarë, brenda, të gjithë. Migja ka ardhë dhe ajë, është pak ma poshtë, po ka ardhë më bo bashkë me neve që të dalim së bashku, sepse të shtëna gjithë një më shumë vetëm u afrojshin snajperi ka gjuëshin nga gjitha anët. Këtu na thanë që të dalim, po ne nuk dolim dhe ata erdhen të nëndzirin jashtë me forcë. Pas ta i ragipit i kanë thanë që të vidhet, t'i thot burave që të dalin jashtë. A i ka ardhë keqë t'ju thët ashtu dhe ka fillu e të qaj, pas taj vetëm e ka ullë kokën, ne i thamë që të thanë. A i thanë nuk di asgjë,
Pastaj forcat erdhen brenda, u bon tet vetëm në dhomë, hynën edhe ata atje në altit, u bon bashkë dhe hynën të gjithë në dhomë, e morën ata me forcë, e rrahen, e maltretuan, pastaj e qitën këtu, të këtu për para derës dhe e pushkatuan. Mbas ati e kapën migjën tem, Rifatin, Rifat Bajoku, e kapën edhe ato i thanë që të dërzohet, të qoj dual të lartë, a i tha me një herë dhe dual për jashta, edhe ato këtu e vranë këtu në borë. Mbas migjës, me të vetëm baba ishte i ullur në mes të fëmijëve të motrës, që ishin 4 fëmijë, një djalë dhe 3 vajza, ishin, po, Vesel Bajoku, ishin prezent këtu. Ato të fundit e morën nga fëmija dhe i thanë që ho plak. Dil për jashtë, dul dhe këtu afer nuk e pritën as medalë ende pej derës, edhe këtu e vranë me një plumë me snajperkë dhe pra të gjithë u vranë këtu 3, e për para u vranë ai ferati para derës vetë të shtëpisë, 4 civilë të gjithë. Mas pari, burrin ma kanë vranë qatë para dyrve. Para dere të shpiz vetë, edhe ata kojshije, vlazni që kemi pasu në kontë ljodhën, edhe ata pleqe, imi ljodhë, imi mërzite, s'kemi mujtë me ikas me dalë me shku kërka. Këtë vend, asaj asikuron luftë, asaj eroike, si dhe gjakë kujtë gjitha tyre që ranë për këtë ditë. Vendëruar bashkë për familjarë dhe të afër, me gjithë lëmbire ma që kënë, japë i bindur se ju do të gjeni forëtë nevojshme për të përbaluar këtë dhemi. Këta persona janë në zonë për nga policia barbare sërbe dhe janë djegun me benzin. Ky është Avdyl Sejdiu, 50 vjeqar, është Mehmet Bolaj, 47 vjeqar, edhe Fadil Bolaj, djali Mehmetit, në 19 vjeqar.
Këto ishin familja jonë Shëmantashe, ishte edhe familja e Agjës. Në momentin kërë ka pasë e jemi rrethu, kanë orë këtu dhe jemi të buë në një vend pak ma sigur këto. Ishim dikun rrëth 4%, shumë isa pjesa dërmuese ishin gra, fmi. Gjojten dhe thot drejt në shtëpijin tonë pa paralemrim, u tërhëqëm në katin poshtë dhe sërbet kriminellet dikur u hetu se gjojten edhe një bombe në katin natë. Këtu qëtu vranë 6 vetë e 2 plagumë me të në qëtu. Edhe tona në kapën njëve në mundë qëtu. I prunë edhe ata krejtë, ata të plagumë të i prunë qëtë në qëtu. Në bonë tonë në tubë, ta leta shkëta. Që në burat në komu qëmë, durët ma qafë, i qëtë më durët tu. E na qëtë në përka për gjiku, tonë qëtu ratë jemi komë, me qëtë lopënë me të fajde ratë tonë. Me kryë qëtu, që ujtët këtë fajde. Aty kur i qunë me nga rkuar apë, nuhur të atyrejnë. Djali e poshtë që veç për 10 gati në hija. Nisa me thonë le e plakës, veç plaka u mune keme qita i smujke. Po thash e bojnë patare para me më vike shumë shtirë. E lasa i tha ape nga rkuar, ne tha a e myta. Ata ka për në zhrypën edhe do grova qita më qashtu. Kur shku të shpia zhike se t'ju dekë. Të shkullo, po të shkullo. Unë ju me një sate kësë u përjasë, s'ku më një gjëmë të jazë zutit. Dhe që kur krisi një pushkë, krap një pushkë e vogël, e jenë dhe esë fushtë, unë sa shku mujtë që më dalë për jashtë, në qërkini më të mirë, o munu me hitë e rëpë, se në dytin ka të në konë tjerë të rëpë, me këqyrë që ka po ata, për jena tonët, në djerë, 2 metra pa hinë djerë. Quhen se vdem Beqir Berisha, jam 22 vjeçar. Rankit dhomin këto si shpërshivet kanë qenë të masakrum nga policia dhe paramilitarët serb Sulejman Berisha. Atje ka qenë plaku tjetër Jahir Berisha 99 vjeçar. Pra këtu në orën 12:30 në natë si kanë gjetë pjetën dhe i kanë masakruar. I kanë lëshu 2 bomba këto, si shpërshivet edhe vrimat në përmurët e dhomes. Po të kanë qenë në gjumë të? Po, këta kanë qenë fjetun. Në bulumë e jargona? Kanë qenë në bulumë e jargona, i kanë qëplu në erë, i kanë masakru, pas ta i kanë mlu pra. Kam qenë por soj pjesë kësoj rrugës të, me disa të shtena, këtë shumë të shtena të marë, kam godit në plumba, jem ra mu këtë vendin këtë, ku kam qëndru e 5 sërë, pa levizje heqë, në ora 5 më nxesit, e në orë disa policë, kanë kontrolua, dhe kanë dëshmu se gjë e se jam i vdekon, ka qenë e paracitje ime, që ne me ndojshë se të të shpëtoj. Për orës 5 dhe në ora 9, Syl Berisha është marrë me dhunë, e kam pru Syl Berishën të, dhe gjë e se mos për një këtë përsan, ka do kleru se nuk e një. Kam dëgju disa bëjtë matina, kërë orë gjatë rrugës, e cilë unë së mësha me vrejtë, se këm posë në bjullën. Kam posë dhe më banë tretimi këtu për zekë në me shkelma, disa kryshin trup. Në ora nonë ka orë prapë, ku nga një polisë sërbë ka qenë vendi këtu. Mukit vend, i cilë për orës 5, si kur tisha lojë ty në me këmbë. Në ora nonë këtu kanë qëllu, një polisë sërbë, tha, ma jepë tha një thikë, tha, kontrolloj se ku këna avra, ku këna godit në plumë. Kur mi kam prej teshat, jo me kop teshat kështu, pa kom të gju. Teshat mi kam prej, kështu gjë se dhe trupin të prejnë, po fati, ato s'ka mund më ndiku. Në ora nuk kanë hetu që jam i gjallë. Me tësot, shken ma kështu i plagosën rënë. Ku t'kam plagosë? Unë fakën në dorë, në dy pjesë dorë, kështu në sjetë e të në basë shpinë në një këmbë. Qaq pe rëmit forta që kom pas, kam ufë shumë vedijen. Edhe vetën e kom vetu, vetën kër kom qenë në stacion të policisë, Brishtinë. Prej atu më kanë ndërgu në spital. Edhe në spital e kom shryzu rastin edhe mjekë. Prafa.
Unë jam antar i familjes Berisha nga fshati Siqiv. Ja po, si po shiqoni këtu prapa meja është shtëpia ime ku kryhet era e masakrit me datën 16 maj 1999. Si po shiqoni aty në pjesën e sipërme ishin tre plest, kurse në këtë pjesën tjetër ishin nona ime edhe kushërina Vahidja. Unë isha atje dhe kur i posh forcat serbe që rrethekun edhe shtëpinë, rrethekun edhe këtu fshatin, unë tentova që dikun kahora ne erdha këtu pran kësaj këtu te poshtë edhe u vendosa këtu në orën 1 të natës pas këtyre drasave këtu, si po shifet pra aty. Edhe erdha me një qëllim që t'ju ndihmoj familjes dhe t'i shpëtoj nga ato tortura të gjithë ku edhe unë vetë ndëgjojsha pasi erdha këtu, unë ndëgjojshin këto tortura të cilat ja u bëshin anëtarëve të familjes sime. Isha këtu, domonim shefër këtu, nuk mujta me dalë sepse këtu kishte shumë forcat policore. Kur u krynë të gjitha këtu ekzekutime të serbet të cilat ishin me maska, disa ishin pa maska. Në 20 prerë, në ora 7 në gjesit kanal në kanë rësë këtën këtën. Në kina këci për drejtare, kina asti se ka qene e plastike se kina dalë për drejtare. E vëllave janë ka këci mas zidi, e ata zere kam plagu e kam me të të. Bobi jam u dalë të ujë e kanë zonë, kanë thonë nalë. Tanë e nga qiti krejtë për jashtë, a delë një krejtë ose pjo mytëm. Tanë e nga delë në krejtë, në ashtë e në mështri për tëke. Tanë e nga qënë nga kontrolun që a kina diqka. Tanë e bobi njëve nga përzumë, bobi në kapën përdore, qënë të i qikë në shtënë që atë përmasë, shpisë. E njëve nga thonë hajtë shkënë, një për Albanit nësëna. Ta më në dollë në derë, dy pushkë, që kanë kuru dollë, dy pushkë në bërë zëqirit, i kanë rohë tak, tak, dy pushkë, e këmë thonë nëra e, fëj, ma vronë në virën, tha me sugurin gjaba ti e vronë. Edhe ja këmë gjitë djollit që shtu lidhë, ka u dollë në derë, thash, kur të vrosin, këto të vrosin edhe mu, mas ty në s'kam jetë. Të varrejsa i kanë bo me të 20 prillë, në 1999, tri varreza i kanë varrosta ma gjopë të Prishtinës, me thonë, me në bajtës Prishtinës, të a një është i kallën në këtë nodën e Zeqer Berishës. Këto është Enver Maloko, dhomëve i jonë, është 39 veqarë. Raj Berisha, lojem, është 41 veqarë. Edhe gruja e Rajë Berishës është 38 vjeqare e Smaj Berisha. Ndërsa djali i kallën është Besnik Berisha 12 vjeqare. Thank you.